Java dhe dita e Europës u përcollën në Sarandë me larmi aktivitetesh. Ato kulmuan me një aktivitet që prodhoi dhe ndjesi figurative të fëmijëve më të veçantë të qytetit bregdetar. Fëmijët e qendrës sociale për zhvillim, si dhe nga institucioni i shtëpisë së fëmijëve Vangel Pulla dhe fëmijët nga familje në nevojë u përfshin në aktivitetin Europa në sytemi. Salla e galerisë Art Sarandë u kthye në studio të krijimit me këtë temë, nga 10 fëmijë që u shoqëruan nga instruktorët e tyre, nga piktorët profesionist nga sytë e prindërve dhe pushtetar vendor. Lefter Çeko, drejtori i kësaj galerie, e çmon këtë si një ditë të veçantë krijimi dhe përhapjen e galerisë në dispozicion të prirjeve të fëmijëve me aftësi e ndjesi të veçanta. Fati i madh që galeria është në shëtitore ishin vazhdim i vlerave të veprave të ekspozuara brenda. Që do të thotë, ta moshatarët e vegjël janë dhe këta e ardhmja që mund të jenë artist, mund të jenë arkitekt, mund të jenë inxhinier, pra njerëz që i duhen kësaj shoqërie dhe kjo shoqëri i ka përqafuar dhe i mbështet me të gjitha forcat e veta. Punët e realizuara nga fëmijët në galeri dolën nga muret e saj dhe ekspozuan në kavaleta, të cilët u vendosën në shëtitore, duke u bërë të aksesueshme nga publiku dhe turistët e ditës së Europës.